Tele bingo. Just 10 bilek. Tele bingo. Me lojën 2 herë fat ke fituar 70 bilek. Tele bingo. Sot 2 herë loja, 2 herë fat nga 70 bilek secila. Ja ku është Volkswagen, ja dhe 1 milion si. 18 milion lek sot. 11.756.000. Bingo! E papa me Telebingo sot, dhe gjithmonë kështu do jetë.